Shenjti i ditës 31 tetor. Shën Alfons Rodriguez, shembull i dashurisë së vërtetë dhe përvojtërisë. Më 31 tetor, Kisha Katolike nderon Shën Alfons Rodriguez, një vëlla laik jezuit dhe portier modest në Kolegjin Jezuit në Palma të Majorkës, i njohur për përvojtrin dhe devocionin e tij të thellë ndaj Zotit. Alfonsi lindi më 25 korrik, vitin 1532, në Segovia të Spanjës, në një familje të pasur tregtare. Edhe pse fillimisht ndiqte një arsim jezuit, vdekja e parakoshme e babait e detyroi të braktiste studimet për të kujdesur për biznesin familjar. Ai u martua në moshën 26 vjeçare, por fatkeqësisht humbi bashkëshorten dhe tre fëmijët e tij. Këto tragjedi e drejtuan drejt një vendimi të fortë për t'ia kushtuar tërsisht jetën Zotit. Në kërkimin e tij për paqe shpirtërore dhe përmbushje të qëllimit të shenjtë, Alfonsi ju bashkua urdhrit të jezuitëve si vëlla laik. Edhe pse fillimisht e refuzuan për shkak të mungesës së arsimit të plot, me këmbguljen dhe përulsinë e tij të thellë, ai u pranua më në fund si vëlla laik në vitin 1571. Pas kësaj, ai u dërgua në Kolegjin Jezuit në Palma, ku kaloi pjesën më të madhe të jetës si portier, dertar, 46 vite. Roli i tij si portier në kolegj e lidhi me shumë njerëz që kërkonin këshilla shpirtërore. Alfonsi u bë një këshilltar i përshpirtshëm jo vetëm për studentët, por edhe për qytetarët e rëndësishëm të qytetit. Me një shpirt bamirës, ai ndihmonte të varfrit dhe udhëtarët që kërkonin strehë, duke ndarë ushqim, rroba dhe duke ofruar fjalë ngushëllimi. Edhe pse detyra e tij mund të dukej e thjeshtë, ndikimi i tij shpirtëror në njerëz ishte i thellë dhe i gjerë. Shën Alfonsi kultivoi një lidhje të veçantë me të lumen Virgjën Mari, duke e nderuar dhe duke i kushtuar kohë të madhe lutjes së rozares. Ai ishte edhe frymëzues i misionarit të ri Shën Pjetër Klaver, të cilin e inkurajoi të nisej për Amerikën e Jugut, për të shërbyer sklevërve dhe të shtypërve. Ky moment është një dëshmi e përkushtimit të tij ndaj dashurisë së Krishtit dhe misionit universal të shërbimit. Alfonsi la pas edhe ditarin e tij shpirtëror dhe disa shënime që përmbanin reflektime të thjeshta e të thella mbi përkushtimin ndaj Zotit dhe rëndësinë e disiplinës shpirtërore. Ai besonte se çdo shpirt që synon të arrijë shejtrinë duhet të ecë në udhën e përvojtërisë dhe të vetmohohet, duke kapërcyer veten me ndihmën e lutjes. Ai e përshkruan të dashurin ndaj Zotit si një bindje të plot dhe të përvuajtur. Shën Alfons Rodriguez ishte mrekullibërës dhe vizionar, mistik dhe asket. Me lutjet e tij të zjarta, shëroi shumë njerëz, fizikisht dhe shpirtërisht. Ai la pas një koleksion të shënimeve të tij të ditarit, përvojave mistike dhe mendimeve dhe vizatimeve të thjeshta shpirtërore. Shkrimet e tij u zbuluan vetëm pas vdekjes së tij. Zoti, shkruan Alfons Rodriguez, nuk na thirri në një jetë monastike, të tërhequr nga bota, për të kujdesur për gjërat që kanë të bëjnë me trupin. Ai vetë, Zoti ynë dhe hyi ynë, kujdeset për trupin ton,
si dhe për shpirtin ton, dhe siguron të gjitha të mirat e ti në përmjet udhëhecësve tanë. Dhe mëtej, rruga që duhet të ndjek shpirti për të arritur shetrin është rruga e mortifikimit me ndihmën e lutjes. Hapat që duhen bërë janë veprimet e brendshme të zemrës me të cilat ne e mundim vetën tonë.